Ministria e Punëve të Jashtme, duke dënuar edhe një herë ashpër aktin e shëmtuar të heqjes së memorialit të dëshmorëve në Luginën e Preshevës, u bën thirrje shqiptarëve në Serbinë e Jugut, por edhe më gjerë për të vetë përmbajtur nga reciprociteti i akteve të dhunës të treguara nga qeveria serbe. Ministria e Jashtme në këtë frym vlerëson se dëmtimi i disa varrezave në Klokot dhe Prizren bie ndesh me frymën e tolerancës që karakterizon shoqërinë në Kosovë. Ministria e Jashtme apelon shqiptarët kudo në rajon të qëndrojnë në lartësinë e vlerave europiane që ata bashkëndajnë dhe të shmangin çdo provokim që kërkon të përshkallëzojë gjendjen e sigurisë në rajon dhe të tjetërsojë përpjekjet legjitime dhe historike për respektimin e plotë të drejtave dhe lirive të tyre. Ministria e Jashtme i kujton qeverisë serbe të respektojë dhe zbatojë të gjitha detyrimet dhe angazhimet si shtet anëtar në organizatat ndërkombëtare ku ajo është PAL, duke siguruar se Shqipëria nuk do të ndalet së mbrojturi interesat e pakicës shqiptare atje në përputhje të plot me konventat ndërkombëtare për të drejtat e njeriut dhe gjithë standardet ndërkombëtare në këtë fushë.